dire da Carletto. Buongiorno a tutti! Carletto, Dida e Andre. È tutto ubriaco con il microfono. Dove siamo da adesso? Alle coste. Alle coste? Coste di cosa? Coste Sant'Eusebio, Brescia. Non ho capito niente. Va bene. Ok. Oh, aspetta. Oh. Alle tette. Fix, mamma mia, preset. Ecco, sempre uguale. Futam. Un spreadot. Ai ai ai. Camper. Fuck. Yeah. For fuck, fire. Nuk jam komod me djathë. Kujesi. Kujesi. Okay. Se jam i qik mrapële. A, erda, ju shof. Jena i qikë se kene i makinë para.
E qa marqë jeti lënë? Mi afton tjetë nga nume. Po, ndër të shqem të ikë fluidu, pa frena. A do velo pëse përëm? Menova se u këthet e djathës, majtës. Spas ka trafik. Gjito biseda duhet me i përkëthy ke YouTube. Duhet me i përkëthy. Me sot e titra. Idris.